do të flasim për Squid Game ose Loja e Kalamarit, nëse e përkthejmë kështu. Po. Anglisht Loja e Kalamarit. Po, nëse do të përkthehet Mirfilli, sipas fjalëve. Gjithsesi, bëhet fjalë për një serial në Netflix, mos gabojmë, aktualisht është seriali më i shikuar në Netflix me një rekord e ka thyer të gjitha rekordet e shikueshmërisë. Ju do thoni, e çfarë problemi ka? Do thotë që qen ka i suksesshëm. Në fakt është aty flitet për lojra fëmijërie, por ka lojra ka shumë këngë që ne i kemi të suksesshme, po sjapin mesazhe të mira. E duhur, pikërisht. Aty flitet për disa lojra fëmijërie, por të cilët i bëjnë të rriturit dhe ata që humbin këto lojra vdesin, vriten më saktë. Është një film që ka shkaktuar jo pak polemika dhe diskutime, veçanërisht për sa i përket faktit që e kanë parë shumë fëmijë të moshave të vogla dhe ky është problemi që paraqesin ose ekspertët më konkretisht kritikojnë prindrit dhe kërkojnë që në asnjë mënyrë të mos i lejojnë të shohin moshat e vogla këtë lloj filmi, sepse shumë fëmijë, edhe pse nuk e kanë parë serialin në TikTok, më falni, në Netflix, kanë hasur në TikTok apo në rrjetet e tjera sociale shumë video të vogla ose lojra të ngjashme që imitojnë filmin dhe që janë pro shumë problematike. Do e diskutojmë këtë gjë me të ftuarit tanë. Është vërtet problemi më i madh ndoshta i Squid Game-it është fakti që ka një sfidë. Dhe jo, edhe më përpara ne jemi hasur me lojra të tilla të rrezikshme ku sfida, ku vendoset edhe jeta në rrezik, ka qenë shumë e komentuar. Kilda Hysenbeka si është me ne, mirë se erdhe, kënaqësi. Është gjithashtu Claudio Pula nga Alo 116, përshëndetje, mirë se vjen. Jacqueline Gjolla, mirë se vjen. Dhe ndërkaq në lidhje të drejtë për drejtë, Denata Toçe, psikologën e kemi në lidhje, përshëndetje, mirë se vini. Dhe Adelami, balerinën e kemi gjithashtu në lidhje të drejtë për drejtë nga New Yorku. Adel, përshëndetje, mirë se vjen. T'ju pyes shpejt e shpejt, e keni parë Squid Game? Apo, sigurisht do kishte sens, po se kishte parë. Jo, apo mund ta keni nisur, e keni parë që është i vështirë, nuk ju ka pëlqyer. Unë personalisht e kam refuzuar ta shoh për disa ditë, sepse lexova pak a shumë për çfarë bënte fjalë dhe nuk doja të fusja vetes një lloj tensioni. Kur isha pak më e qetë dhe më me nerva të mira, themi ne, vendosa ta shoh dhe sigurisht e pash nga fillimi në fund. Dhe perceptimi? Perceptimi, më pyetën në fakt përpara disa ditësh, e sugjeron, se sugjeron dhe thash, ok, e sugjeroj, nuk është tipi imi filmit, po nuk duhet parë në asnjë çast me fëmijë. Do më thënë, pa u bërë kjo zhurmë e madhe që t'ja tregojmë fëmijëve, apo jo, unë mendova që nuk duhet parë me fëmijë. Kjo është perceptimi parë. Është për një moshë të caktuar. Perceptimi për filmin, nëse duhem të flasim, do të thënë nuk është në filmat e mi të preferuar, sepse nuk është një film artistik. Jo nga pikpamja artistike, po më shumë edhe nga pikpamja njerëzore, njerëz të cilët luajnë dhe vriten në një lojë për të fituar një shumë parash. Në fakt, mesazhi i Squid Game është pak më i thellë se kaq. Patjetër, pa barazia me stresave të popullsisë, patjetër. Vetëm për hendekun shumë të madh në botën kapitaliste mes shumë të pasurve dhe shumë të varfërve. Dhe nuk ndalon vetëm te ana monetare, po tek çfarë vlere ka jeta jonë kur jemi shumë të varfër dhe çfarë vlere ka jeta jonë kur jemi shumë të pasur. Dhe se si këtë pasur edhe mund të luajnë dhe të bëjnë show me ne, të na shohin duke vdekur pra, praktikisht të varfrit në film janë të aftë të sakrifikojnë jetën e tyre për të fituar disa para, sepse nuk kanë çfarë bëjnë asnjë gjë me jetën. Ata nuk janë thjesht njerëz të varfër, ata janë njerëz me shumë probleme sociale. Edhe janë emigrantë, janë njerëz që janë rritur jetim, pra me borxhe, problematikat nga më të ndryshme sociale. Okej, do të diskutojmë gjithë. Kilda, unë e kam parë dhe unë personalisht sa po fillova që të dilin artikujt e parë, më kuriozoj dhe hapa si film për ta parë, deri në 3 episodet e para isha ta heq, ta shof, ta heq, ta shof. Pastaj ngeca aty dhe e pash deri në fund. Më pëlqeu si film, sigurisht jo në fëmijë të jo në pranë të fëmijëve, nuk mund të thiet. Më pëlqeu si film vetëm sa fundi mendoj se ishte pak sa zhgënjys. Prisja një fund më ndryshe, diçka që të zbuloj vërtet diçka. Jo një person ose që mund të arrijë një konkluzion të mirë. Të dilte në një konkluzion. Jo një person që diku nga mezi i filmit kuptoi që mund të ishte ai nga loja si ai e luante. Qartë. Claudio e ke parë nga detyra apo si Claudio? Në fakt e parë sepse u tërhoqa nga postime të ndryshme dhe më njëherë sa po e pam, si linja kontare këshin e fëmija lojnë gjashtë, bënd deklarat më njëheshme, dhe pa diskutim edhe në orë të hapura informuese, ndëgjërsuese në shkolla. Realisht, kemi ndëgjërsuar jo pak fëmi të rinjë adoleshent, të cilët të qëndrojnë sa më larkë këti seriali, sepse realisht edhe Flori, e tha pa më para, është i ngjashëm me disa lojra të tjera, siç mund të jetë Balena Blu dhe shumë lojra të cilat duhet që pa diskutim të përfundosh sfidën që ti të arrish diçka, por ndërkohë nuk i kthesh se sa e rëndësishme dhe sa me vlerë është jeta, vetëm që ti duhet të arrish misionin dhe kaq. Që do të thotë,
pa diskutim ne diskutojmë. Kur misioni në fund, për të thënë vërtetën, është një vlerë para, pa një është shumë monetare. Po mos, mos fakti që, ose mënyra e qasja, me, sidomos me fëmijë dhe adoleshenë, duke i thënë mos e shini, mos e shini, e sigur që prodhon atë rezultat që doni, tani, apo intrigojnë edhe më shumë? Edhe para se ekziston me fëmijët kjo. Ne thamë që nuk duhet që të bëhet shumë promovimi këtij filmi, pavarësisht se është mirë ndjekur. Po realisht, në momentin që flitet kaq shumë, pa diskutim, është si ajo çështja që në momentin që ti thua një fëmijë mos e fut dorën tek priza, ai ka tendencën të shkojë ta fut me dorë mos aty. E njëta gjë është edhe për sa i përket këtij seriali që realisht po flasim pothuajse të gjithë njerëzit dhe shoqëria në këtë moment. Dhe problemi është që e din fëmijët, më duket përpara nesh. Për shkakun unë nuk e dija që ekzistonte një Squid Game, goca ime e dinte për Squid Game. Dhe thoshte hajde shojmë Squid Game. Është problemi kudo në rrjetet sociale, TikTok, Instagram dhe çdo gjë tjetër dhe duke u përhapur kështu normalisht që shumë fëmijë, të cilët i përdorin fatkeqësisht, do ta shohin. Në fakt unë do të thosha që nuk është se nuk këshillohet vetëm për fëmijë, nëse flasim për ca njerëz të dëruar, të kultivuar, filmi do jetë okay, por dikoj që i pëlqen dhunën, agresionin, edhe që ndoshta shek këtë pikpamjen çfarë vlerë ka leku në jetën tonë, por nuk duhet parë, sidomos nga njerëz që mund bien pre e balenës blu, që nuk janë fëmijë. Në fakt sepse ne kemi kuptuar që ka një grup shumë të madh njerëzish që janë të shtresës mesatare, nuk janë as shumë të pasur, as shumë të varfër, të cilët për shkak që nga më të ndryshmet kanë një zhvillim mendor aq të ulët sa mund të luajnë me balenën blu. Okej. Okay. Denata, jo, nëse është mundur, marrim dhe opinionin e dy të ftuarëve të tjerë. Denata, mund na thuash edhe këndë vështrimin si prind, po dhe si natyrisht edhe si eksperte, si psikologë natyrisht. Duhet parë në këndvështrimin çfarë ndodh kur, sepse ne nuk i ndalojmë dot të gjitha gjërat e palejushme që ekzistojnë në media apo ekzistojnë qark fëmijëve. E vetmja gjë që unë këngul me patjetër është informimi i drejtë, deri aty ku fëmia mund të mbajë në logjikën e tij dhe mund të kuptojë me kognicionin që ka, me zhvillimin e njohjes që ka. Ekspozimi dhe kontrolli prindëror ndaj televizioneve, ndaj elektronikës, gazetari tuaj i thash që paracakosh ma kërkoj djali, të lutem mami vendose pak Squid Game se dua ta shoh. Pa e kuptuar që pa e ditur fare se çfarë është dhe ai meqense ka akses nëpërmjet meje tek televizori, i thash që do duhet ta shikoj një herë se çfarë është, pastaj të mund ta lejoj nëse mund ta shikosh ti. E pash që mosha nuk ishte për të dhe ndërpërë dhe pasaj kur e pash u bindë, ka diçka që nuk shkon, ndërkohë që një shok i klasës i kishte folur për këtë gjë. Çfarë nuk shkon? Dhe ndërkohë që më bënte pyetje. Ja numra. Po pra, ndërkohë që më bënte pyetje, mami aty vdesi njerëzit për shkak të lojës, më bëri këto pyetje, unë s'mund t'i thosha që shiko në asnjë mënyrë ti nuk duhet t'i dëgjosh këto gjëra, kush t'i ka thënë, kush është ky? I thash meqense ke marr informacionin dhe në fakt mirë do të flasim me gjuhën e njohjes, jo me gjuhën e refuzimit. Me qënë se ti ke marrë një informacion për këtë film, unë bo t'jap informacionin që ekziston për moshën të ndë. Dhe i thash që ekziston një janë lojrat të cilat, edhe lojra me gara të ndryshme, dhe i thash që këtu është përkthyer në këtë formë dhe të është bërë, janë adultët që e bëjnë, tani nuk e bëjnë fëmijët, po e bëjnë adultët. Ajo që është argëtuese në gjithë këtë, është që duke si loj kompjuterike dhe është e trilluar, pra është gjasme, është një loj me gjasme. Dhe i tregova variantin e filmimeve që bëhen, që regjizori bën nga mbrapa. Pra i tregova variantin e asaj që quhet on the backstage, që ai ta kuptoi që ajo nuk është reale, sepse fëmia është akoma konkretja, do të thonë ende nuk abstragon, ai është 8 vjeç, në adoleshencë fillon mënyra e abstragimit, pra ti e kupton kur një gjë është lojë dhe ti kupton kur një gjë nuk është reale. Arrin ta bësh dallimin, megjithatë tek adoleshentët, të cilët kanë një risk shumë të lartë të asaj që ne e quajmë heroi që zdes. Pra, adoleshentët mendojnë që dhe po t'hidhen nga kati 2 nuk vdesin, nga kati 3 nuk vdesin, pra kanë këtë pjesën që janë të përjetshëm, kanë këtë konceptin që janë të pathyshëm, të pavrashëm, nuk i gjen asgjë e keqe, dhe bien shumë shpejt prej e dëmtimeve, vetë dëmtimeve, apo prej një lloj dhune dhe abuzimi me veten, një lloj mazokizmi e pasere, një lloj sadizmi e pasere, janë edhe bullistët më agresiv adoleshentët, te këta rekomandohet një kontroll shumë i lartë prindror. Gjithmonë me akses informimin, asnjëherë për jashtimi informus dhe debati... Pra për t'ja shpjeguar gjërat, jo për t'i thënë mos e shih dhe pik, po duke ja shpjeguar, pse kjo nuk është... Okej, unë, personalisht, mendoj
që shumë e rëndësishme që nëse një adoleshent këmbul një 15 vjeçar, 16 vjeçar që të shikojë një episod, ti mund zgjedhësh një episod dhe me praninë e prindit, ti mund t'ia shpjegosh se çfarë po ndodh. Po mirë, po në rastin kur ne për shumë dhe na përdorim variantin që nëse bën diçka mirë, t'i japësh fëmijës, nuk e di, ta vlerësosh fëmijën me diçka, pra t'i japësh, nuk e di, një dhuratë, një ëmbëlsirë, një çokoladë, një shpërblim. A është e njëjta situatë ashtu siç ndodhet edhe tek filmi dhe në një moment të caktuar? Atëherë, filmi ka në bazën e saj, pra duhet ta kuptojmë si një disfoksia, pra ekziston koncepti i sfidës së mbijetesës që ka secili nga ne. Pra është futur nëpërmjet lojës, por instikti i mbijetesës dhe i garës ekziston tek secili prej nesh. Pra ne jemi qenie sociale dhe krahasimore. Ne jemi vazhdimisht në konkurrencë me njëri tjetrin, pavarësisht se kjo nuk tregohet haptazi. Dhe filmi e nxit adrenalinën dhe nxit një lloj ekscitimi tek të gjithë ata që e shikojnë në këtë koncept, në konceptin e është më i fortë i fiton, pavarësisht që janë këto Hunger Game, do të thënë janë shumë filma që janë pak a shumë me njëtin, kanë të njëtën bazë, pra baza e konkurencës, e lojës, e përpjekjes. Dhe atrakcioni këtu, sfida, atrakcioni më i madhi këti filmi është ky. Pra që ti mbjeton. Kush është ai që do të mbjetoj? Se ti ke pa lojra elektronike që ekzistojnë me këtë lloj filozofie. Tani që ti të shkosh te pjesa e fëmijëve, duhet kuptojmë që fëmia ka një tjetër mënyrë loje. Pra fëmia arrin akoma të ketë një përfaqësim shumë simbolik, shumë me sikur, po nuk e bën dot dallimin. Nuk bën dot dallimin pra mes reales dhe asaj që është lojë. Edhe një gjë të fundit Denata, përpara se të falenderojmë se na thanë që duhet largohesh, kështu që nuk do të mbajmë më. Mendon që ka diçka të sëmurë në këtë film, në të sëmurë në kuptimin e mënyrës se si është ideja e këtij filmi e krijuar. Pra, gati, nuk e di, psikopatike, domethënë të vrasësh njerëz se nuk fitojnë një lojë fëmirie. Ka diçka që të shqetëson te kjo pjesë? Pa diskutim që po, sepse është shumë agresive, ka shumë agresivitet. Ka shumë agresivitet dhe do thosha që janë ato lërat pa shpëtim. Domethënë, le të themi që prallat janë për fëmijët historitë më të rëndësishme janë prallat. Dhe prallat kanë gjithë një zgjidhje, pavarësisht se vjen ujku, edhe që vrasin, edhe që shkon ka dyshen. Kanë atë fundin që kërkon fëmija, atë nivelin e sinë. Po, brinë të kaltër, o Denada, se më falë nëse po ndërhy kështu, se mi që po flasim për prallat edhe për mesajin që duhet të japim fëmive, shumita e prallat përfundojnë që një vajzë e thjeshtë shërbëtore gjenë princin e kaltër, që ka palatin mbretëror edhe makinën edhe ku diun kaljen atko. Do të thënë çfarë mesazhe janë këto gjithashtu. Edhe ajo është mesazh i gabuar do të thuash, patjetër. Po të gjithë janë rritur ashtu. Patjetër. Atëherë, edhe një herë kalojmë tek koncepti i prallës dhe jo te përmbajtja e prallave. Atëherë koncepti i prallës është bërë pikërisht për të dhënë këtë lloj efekti. Fëmia deri në një moshë të caktuar kërkon nivele të larta sigurie, kërkon prallën, kërkon imagjinatën dhe fundin e lumtur. Kjo nuk do të thotë që ti rritesh më pas dhe kur në moshën e pubertetit dhe adoleshencës kupton mbas moshës 10 vjeç ti kupton konceptin e vdekjes për herë të parë. Pra po ti futemi një analizë të tillë, fëmia prezantohet për herë të parë që jeta nuk është diçka që nuk përfundon. Pra përfundon dhe pas ka një fund. Njerëzit e afërm edhe sëmuren. Pra jeta nuk qen ka kaq e sigurt, po deri në një moshë të caktuar siguria që fitohet nëpërmjet prallës, ajo ëndra, imagjinata e lumturisë që gjithçka përfundon bukur është esenciale. Po, nuk ka prallë si Moana për shembull, që ajo është luftarake vetë. Gjithashtu ka një tjetër temë, është se kishin një rrim me sa tjetër mesazh. Edhe sot nga Disney po përfitet që duhet ndryshojnë disa pralla, duhet kemi personazhe të tjerë, duhet trajtohen tema të rëndësishme. Bravo, nëse ne do diskutojmë që për ta mbyllur Denat, po. Ka në mungesë prallat të cilat janë gjithë përfshirëse, kjo diskutohet. Por, mos harojmë se kush është qëllimi kryesor i një pralle. Qëllimi kryesor i një pralle është që të nxisë fantazinë, të nxisë ndjenjen dhe sigurinë tek fëmia. E dyta që lidhet me historinë, për ta përmbyllur me historinë e lojës, loja në këtë rast e përmbys totalisht të gjithë nocionin e sigurisë të fëmijës. Prandaj dhe rreziku është shumë i lartë. Pra ti nuk jep një rrugë shpëtimi fëmijës. Pra ti nuk jep një zgjidhje përfundimtare. Unë po them që vjen i fortë dhe i shpëton të gjithë. Por në këtë rast kjo është një lojë çark, siç është loja e balenës, që ti pavarësisht se bën një hap tjetër,
tik përfundon në pra, nga të gjitha drejtimet është një kurth për fëmijën, edhe as pak i me sa kuptova i rekomanduar për ta parë. E qartë. Me një stabilitet emocional të shëndetshëm, të rriturit arrin ta bëjnë ndryshimin e një loje. Ne e dhamë një mesazh të mirë që nga fëmijët nuk është e këshillueshme që të ndiqet, kështu që faleminderit Denat. Shkojmë tek Adel. Po, Adel. Adel, si është pritur ky film në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Korean. Po, korean, fiks. Se të drejtë, unë kam shumë pak ditë që kam ardhur, kështu që akoma se kam marrë feedback-un për filmin. Unë rrash pre epidemisë së diçka e virale, siç bijem sot të gjithë pre e globalizimit, e pash vetëm sepse ishte virale dhe duhej parë. Nuk e kam pëlqyer të them të drejtën. Pse? E kam sugjeruar. Pse nuk e ke pëlqyer? Kam sugjeruar te imat. Sepse në fillim e kam menduar diçka shumë psikopatike. Persona që e ka krijuar thash wow. Çfarë truri pas ka pasur, por sot që e mendoj më mirë, tani që po flasim të gjithë, mendoj se është një realitet shumë i madh i jetës sonë. Ata njerëz kishin mundësinë e daljes, ata njerëz u kthyen të gjithë prapë në shtëpitë të tyre dhe përsëri vendosën të kthehen prapë, sepse jeta e tyre, me sa dukej, barazohej me atë thesin e lekëve që ishte sipër mbi kokën e tyre. Mos harrojmë që edhe vetë jeta është një lojë pa rugdalje. Pra të gjithë po shkojmë drejt një lloj një lër fundi. Kështu që ajo e përkthen shumë mirë realitetin, sigurisht është shumë e dhunshme, por ne shohim nuk bie dakord Claudio. Jeta pa rugdalje, dhe unë tani me thënë drejtën më duket pak e çuditshme ajo që po thosë. Pa rugdalje. Neve e punojmë, jetojmë vonë për të arritur diçka pozitive, po jo pa rugdalje. Nuk e di në çka koncepti po e jep, po nuk e di, me thënë drejtën nuk bie dakord me ty. Në sensin e vdekjes, po ja, në sensin e vdekjes. Pra, që një ditë do vdesim të gjithë. Mi, po varet se si vdesim, në çfarë kërkojmë vetë vdekjen, kjo është e gjitha, kështu. Ndryshe do të vrasim. Të lutem se jap një mesazh të gabuar edhe tek fëmijët në këtë rast pastaj, kështu që. Po kjo nuk është i për fëmijët. Ky është nuk është okay. Një film për fëmijët. Kjo është ose po na ndiqim prandaj. Adel, pra ti thua që ky është një paralelizim i jetës reale. Çfarë do të thotë? Ti lind, rritesh, punon fort, studion fort, gjen një punë të mirë, të marrësh një pagesë të mirë etj etj. Pra, në fund të ditës ti do ato para për të bërë një jetë më të mirë. Dhe ti e paralelizon thjesht me faktin që në fund fare të gjithë ne do vdesim një ditë. Kjo është në fakt edhe çfarë është interesante, se unë nisa duke thënë pak më përpara që është ky hendeku mes të pasurve dhe të varfërve dhe vlera në jetën e gjithë secilit që është leku ose paraja. Të varfrit nuk kanë çfarë bëjnë dhe sakrifikojnë jetën e tyre për të pasur për ato para. Para, ndërsa të pasurit ai shumë nuk kanë çfarë të bëjnë me jetën e tyre dhe nuk gjejnë ato kënaqësi. Dhe kjo çon dhe në fund filmit që personazhi që shpëton gjallë rikthehet dhe takon plakun që ishte organizatori i gjithë, sepse kupton që megjithë ato para që ai sikishte prekur fare, jeta e tij nuk kishte ndryshuar dhe ishte paq bosh. Kështu që çfarë do bënte ai tani në një sezon të dytë? Ka një mesazh, ka një lloj mesazhi që nuk japin lumturi dhe kënaqësinë e jetës parat. Po ke shumë para, nuk ke çfarë të bësh. Po të mos kesh para, nuk ke çfarë të bësh. Ku do kalo kjo? Po e di çfarë është interesante, sepse kinematografia. A mund të ndisë një milioner që të krijojë një lojë të tillë reale? Kjo është një pyetje që besoj mund t'ia kishim bërë Denadës, nuk e di. Dhe mendoni që është një gjithë pjellë e fantazisë për t'i shtuar këtë që tha Flori, është shumë e bukur. Është pjellë e fantazisë ky film apo diku diçka e përgjithshme mund të ketë ndodhur? Ka folur dhe ka thënë që në kohën që un kam shkruar skenarin, kam qenë trok. Do me thënë nuk kam pasur fare para dhe mendoja pikërish këtë. Jeta ime është kaq bosh, po jeta e një milioneri, sa bosh duhet jetë? Do me thënë, aji e ka shpjeguar që është imaginar. Ose nuk dita që ju e milioneri të jetë, kusha ka fajta. Shiko, tematika, pra, vëndi që zë paraja një jetën e shumë të pasurve ose shumë të varfërve, nuk është hera e parë që tretohet, dhe filmi që fitoj Oscars vjetë, Parasite kishte të njëjtën ide, pra ishte një familje shumë e varfër, gjithashtu diku në Azi, po sepse tematika ngjan, një familje shumë e varfër e cila hyn në bodrumin e një familje shumë të pasur, një vile super të madhe dhe jeton aty si parazit, sepse ha ushqimet që ngelen nga familja sipër, do të thënë, është një makabritet ose është një dramë vërtet për mendjen njerëzore, okay. Po në fakt është një figurativizim, se unë nuk do thosha është paralelizëm e jetës së vërtetë, si thot Adel, është një ekzagjerim, një karikaturë, nëse mund ta quajmë kështu. Metaforike është kjo. Metaforike, metaforike, e gjës që shihet në botën kapitaliste. Kilda, më shumë se tek mesazhet, unë shikoj që njerëzit që kanë parë këtë serial janë fiksuar tek detajet, si për shembull siç ishte kukulla, siç ishin ato karamelet, biskotat, njerëzit janë fiksuar më shumë me detaje se sa me mesazhet që mund të ndërsjellë si
serial, dhe janë ato gjëra domethënë që të fiksohen. Po sepse janë lojra fëmijërie dhe gjithë ideja e organizimit të lojrave, siç kemi pasur ne loja me peta apo çka kemi pasur ne lojra fëmijësh, është bërë e njëjta gjë dhe me lojrat koreane. Dhe Squid Game në fakt vjen nga emri i lojës që koreanët e kanë si lojë tradicionale për fëmijë dhe është pikërisht në episodin e fundit, dueli i fundit mes dy personave është në formën e squidit, e kalamarit. Kalamarit. Okay. Dhe prandaj ka marrë këtë emër edhe gjithë seriali domosdoshmë. Po ndalojmë te pjesa besoj më e rëndësishme. Çfarë, domethënë problemesh po vëmë re me fëmijët që po bëjnë këto sfidat në TikTok apo në rrjetet e tjera sociale? Se kjo është pjesa më shqetësuese dhe mbase ndihmojmë dhe prindrit që në asnjë mënyrë, domethënë që të kenë mundësi ti kufizojnë ose ti ndalojnë që të mos e shohin. Ti mund të thuash dhe fundin edhe prishet e gjithë magjia e serialit. S'është më njëri. Kjo është problemi kryesor se po ndiqja pak edhe natë me vëmendje. Pavarësisht se ti mund t'i shpjegosh fëmijëve të rinjve që okay, jam shumë dakord, ky film është i rrezikshëm etj. Po meraku kryesor që gjithë mund të bjem dakord është fakti i copy-paste i një loje që mund të praktikojnë në jetën e përditshme. Ndoshta mund të mos jetë Squid Game, po nga ana tjetër mund të krijohen lojra, jo domosdoshmërisht që të çojë deri në fataliteti, po nga ana tjetër mënyra që fëmijët dhe adoleshentët krijojnë lojra, sfida të cilat mund të të çojnë deri në një rrezikshmëri të lartë, që pastaj do duhet pa diskutim ndihma e një të rrituri, por në qoftë se nuk e kanë ndihmën e një të rrituri, dhe kemi patur edhe emisione të tjera që kemi folur së bashku për sfidat që edhe një fëmijë humbi jetën, apo më përpara ca kohësh. E njëjta gjë është edhe ky është meraku kryesor që neve kemi. Që dikush pavarësisht nga fëmijë mund të përfundoj duke lënduar veten ose dikë tjetër, një shok apo një shoqe për shkak të sfidave të tilla. Pa diskutim, mund të mos jetë leku, por mund të jetë diçka tjetër në këmbim të fitimit të fitimit të lojës, apo më ky është meraku kryesor. Do ta themi që për ta ditur pavarësisht se e kanë parë apo se kanë parë në Netflix fëmijët, në Play Store, pra në sistemin Android janë më shumë se 100 lojra Squid Game. Ashtu, pra të gjashtë. Po, më thënë imagjinoni, po, është për shpërndar, është e frikshme. Që përfundon me vrasje dhe lojra? Nuk i di, nuk i kam luajtur. Gjithsesi, ka një moshë të caktuar besoj që këshillohet nga Netflixi për Squid Game. Nuk është për jo, këshillim patjetër, por kurioziteti i fëmijëve dhe arrit të futen dhe ta shohin. Ne po bëjmë këtë diskutim edhe agresiviteti që sjell filmit e fëmijët, që unë absolutisht jam dakord, të bësh një xhiro tek tregu çam, të bësh një shëtitje te tregu çam përveç barbeve, se çdo lloj mitralozi të mundshëm me saçma, me pistoleta, me shpata. Pra lojra kështu të dhunshme po thua. Të dhunshme, po janë të tmerrshme, domethënë. Pastaj në lojë fëmijësh kemi pasur lojë mallastike që po ta marrësh në vetvete dhe ajo është një lojë dhunshme. Adel, nuk e di, ishte shumë interesante, unë paktën kur e mora vesh që Netflixi kishte kërkuar falje dhe mendova thash kur ka kërkuar falje, po e diskutonim dhe me Florin, thash, okay, ka kuptuar që ky është vërtet disi edhe filmi rrezikshëm. Pas ka kërkuar falje për tjetër gjë komplet, që nuk ka pranuar skenarin 10 vite më parë të skenaristit korean. Në 2009. Se ka paraqitur që në 2009-ën. Netflixi ka përshtypjen e ka sjellë shumë fitime. Po. Kam parë në modulin në TikTok nga një person që është verified, nuk e mbaj mend emrin, pra verified do të thotë që ai ka një influencë shumë të madhe në internet në TikTok, është i verifikuar. Kishte shkruar atë që nëse kjo video që un kam postuar tani merr kaq milion klikime, un do të krijoj një Squid Game në jetën reale. Pra ky është një person edhe me shumë pasuri. Nuk e di nëse ishte në kuadrin e një shakaje, nuk e di. E ke fjalën është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo shqiptar. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Okay. Jo, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një person që ishte shumë i kamur në ekonomikisht, por edhe në rrjet social kishte shumë influencë. Kishte thënë që nëse kjo video merr një numër të caktuar, unë do ta bëj Squid Game-in real. Në jetë reale. Pra kemi të rritur që duan ta bëjnë reale këtë gjë. Në Abu Dhabi është krijuar si lojë. Mfal. Është krijuar si lojë në Abu Dhabi, dolën disa artikuj pak ditë më parë që njerëzit futen aty, mund ta luajnë dhe në fund fitojnë. Sigurisht që nuk ka vrasje, nuk ka dënime, por gjithsesi si lojë është vënë në zgjedhje. Por nisi ashtu dhe përfundon ndoshta ndryshe. Mendojnë që i drejtohet edhe të pasurve që shkojnë në Abu Dhabi që të provojnë atë ndjesinë e adrenalinën. Që them një detaj shumë interesant. Bën shumë mirë që e shpjeguan pak se çdo të thotë Squid Game, sepse kur diskuton me adoleshent, normalisht nuk e kuptojnë shumë mirë dhe ndonjëherë thonë edhe me shpejtësi, edhe thonë do shkoj të shoh Squid Game. Sweet, që do të thotë loja e ëmbël, edhe nuk e kuptojnë mjaftueshëm që ore shiko sepse është kjo lojë për të cilën bëhet fjalë dhe këto janë rreziqet. Se kur dëgjon për Squid Game edhe shumë e kanë komentuar madje edhe në rrjetet sociale. A është Big Brother i një lloj Squid Game-i po sigurisht? Pa viktimë. Vetëm ai fitim. Pa viktimë. Po, jo, Big Brother është një lloj loje në vetvete. Po pra, do me thënë, jo e kam fjallën këtu, a është një loj eksperimenti social
që ti teston se si mendojnë njerëzit, si reagojnë ata në situatat të ndryshme. Vetëm me një ndryshim të vogël që në lojë ti ata pak a shumë pritet që do vriten të gjithë. Domethënë ti e di rezultatin. Nuk është se thjesht do të shohësh ata se si veprojnë në kushtet mbijetese. Ndërsa në Big Brother brenda është një mbijetesë që nuk është mbijetesë. Mirë, ajo është e vërtetë. Ajo është si jeton në një shtëpi, ajo është bashkëtesë, nuk është mbijetesë. Edhe madje në luks. Bashkëtesë. Nuk më pi patat. Mundet që të nxjerrësh edhe anën tënde më të mirë, edhe që të mos luash mjaftueshëm të përbashkëta. E përbashkëta që të dyja kanë të papritura, qoftë Big Brother me banorët dhe Squid Game. Ju faleminderit shumë, shpresojmë që sa do pak të, jo kemi intriguar njerëzit, të rriturit nëse e ndjejnë veten leta shohin, puna është vetëm tek fëmijët, dhe më thënë që ti mbrojnë sa më shumë edhe sidomos sa moshat vogla, kur shohë që e shohin 5-6 vjetë që është të mërshme. Êshtë vaj prinderve. E po disa prej tyre asë nuk e kanë informacionin basë se çfarë është Squid Game, prandaj. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit Adel. Duhet ta mbyllim apo jo? Po, duhet ta mbyllim. Pas pak do të vijë edicioni informativ, ju e dini mi si gjithmonë, ne mbyllim Shqipëria Live dhe për ditën e sotme. Por rikthehemi nesër. Takohemi nesër, pas ditës së këndshme.